Igli Totozani është personi përzgjedhur nga komisioni ad hoc që ngriti Partia Socialiste për institucionin e avokatit të popullit, pas një procesi tërësisht transparent, i zhvilluar i gjithë në sytë e publikut. Sot është bërë e ditur, ashtu siç ishte premtuar, emri i kandidatit që do i çohet kuvendit për miratim. Procesi ka ecur në 2 faza, ku e para ishte ajo e aplikimit online dhe me post. Janë pareqitur për këtë institucion kushtetues 33 kandidatura, nga të cilat u përzgjodhen vetëm 12 për fazën e dytë, për dëgjesën publike. Dëgjesa publike u zhvillua e gjitha e hapur të hënën, ku të 12 kandidatët e përzgjedhur kanë shfaqur vizionin e tyre, se si mendojnë ata se duhet jetë avokati i popullit. Deputetja Gjermeni në emër të Komisionit për zgjedhjes të kandidaturës së avokatit të popullit përmendi ndër të tjera vlerësimin për të gjithë kandidatët që morën pjesë. Para një muaji, Grupi Parlamentar Socialist mandatoi një komision ad hoc për përzgjedhjen e kandidaturës së avokatit të popullit në shembullin frymëzues të forcave politike të botës moderne demokratike. Ky proces u zhvillua për herë të parë nga një parti politike shqiptare, tamam ashtu siç është në nderin e Partisë Socialiste në rrugtimin ton për një rilindje shqiptare. Ne, antarët e komisionit, patëm privilegjin dhe barrën e sfidës për ta bërë këtë proces të hapur dhe të barabartë për të gjithë. Punuam dhe bashkëudhëtuam me emocionet dhe me paragjykimet e natyrshme për një mjedis teje të rënduar nga politika, por dhe nga dyshimet që shoqërojnë çdo përpjekje për t'i parë gjërat ndryshe në mjedisin ton politik. Jam shumë krenare të them se ne socialistët bëm diçka ndryshe. Jam po ashtu shumë e kënaqur që ne si komision ja dolëm ta bëjmë me sukses gjë që mund ta themi sot me plot goja. U dham të gjithëve mundësinë të provojnë veten në synimin për të zgjedhur avokati popullit, si dhe të ndjekin me sytë e tyre procesin transparent që garantuam. Ndjej detyrimin të falenderoj publikisht në emër të grupit ton parlamentar dhe të gjithë Partisë Socialiste, profesor Luan Umarin, si dhe juristin e njohur Vangel Kosta, që na dhan një ndihmës shumë të çmuar në komision. Shoqëria shqiptare ka shumë nevojë të çlirohet prej trysnisë së politikës mbi institucionet kushtetuese dhe politika ka për detyrë t'ia plotësojë këtë nevojë. Nëse jo e gjithë politika nuk është e gatshme ta bëjë këtë gjë, Partia Socialiste është jo vetëm e gatshme, por dhe tërësisht e përkushtuar për ta bërë këtë. Ky proces ishte mishërimi i programit ton të ri për një rilindje shqiptare. Jemi angazhuar në këtë program për një administrim publik evropian, për pjesëmarrje të publikut në qeverisje dhe sundim të së drejtës. Me këtë proces kemi respektuar pikërisht këtë angazhim, për t'i dhënë publikut të drejtën të marrë pjesë dhe për ta garantuar këtë gjë, fal një procesi gjithëpërfshirës, sundimin e së drejtës në gjithë vijën e sjelljes së avokatit të ri të popullit. Qeverisja e mirë, demokratizimi i qeverisjes dhe respektimi i palëkundshëm i lirive dhe të drejtave të njerëzit, si pika referimi konstante të programit ton të ri në kushtet e rënda të demokracisë dhe shtetit shqiptar sot, na udhëhoqën në realizimin e këtij procesi. Një avokat i popullit, proaktiv dhe reagues, që jo vetëm të jetë njohës i mirë teorik i kushtetutës dhe ligjit, por dhe protagonist, publik i angazhuar për një shoqëri më të mirë, me kurajo dhe kompetencë profesionale, është profili që kërkuam gjatë këtij procesi. Kërkuam një avokat të popullit me aftësinë për të synuar dhe imponuar në rrugën e kushtetutës dhe të ligjit zbatimin e legjislacionit, duke u bërë mbrojtja publike, kurajoze e të drejtave të gjithë qytetarëve, pa dallim nga shkeljet prej ushtrimit abuziv të pushtetit, të çdo pushteti, pavarësisht ngjyrës politike. U investuam në këtë proces për t'i ofruar grupit parlamentar socialist dhe kësaj kuvendit të Shqipërisë një kandidaturë të pakontestueshme moralisht, profesionalisht dhe politikisht. Me qëllimin që sikundër u angazhuam që në fillim, nga ky proces të dalë një avokat i popullit, jo një avokat i politikës apo partisë, i cili të jetë në gjendje sot edhe nesër
të qëndrojë në krahun e të dëmtuarve prej shkeljes së të drejtave dhe jo në anën e cili do krah të politikës. Sepse ne besojmë që kështu lidhim fjalët me veprat, nevojat e publikut me institucionet kushtetuese, aspiratat europiane me Shqipërinë reale të jetës së përditshme. Shpresojmë dhe besojmë shumë se kandidatura fituese do të përmbush me sukses pritshmëritë që na udhëhoqën në këtë përzgjedhje. Por ç'është më e rëndësishmja, urojmë që zgjedhja jonë të përmbush atë që publiku meriton me të drejtën e sovranit nga ky institucion kushtetues. Përzgjedhja e kandidaturës për avokatin e popullit kaloi në 2 faza, të cilat i ndërtuam duke pasur parasysh qoftë normat që kushtetuta dhe ligji i avokatit të popullit përcakton, qoftë kriteret e vendosura prej nesh për të përmbushur sa më mirë këto norma. Duke vlerësuar të gjithë aplikantët, por në mënyrë të veçantë të 12 kandidatët që morën pjesë në dëgjesën publike, për faktin se ju përgjigjën ftesës sonë të hapur me dinjitet të lartë qytetar dhe profesional, si dhe duke çmuar lart prezantimet e tyre përgjithsisht mbreslënse, ne ndërtuam një proces seleksionimi për 12 kandidaturat në 6 dhe pastaj në 3 kandidatura. Në fund, me shprehjen e konsideratës më të lartë për 12 kandidaturat e dëgjuara publikisht, Komisioni Përzgjedhës vendosi të përcjell kryesisë së Partisë Socialiste dhe grupit parlamentar socialist kandidaturën e zotit Igli Totozani. Vlerësimi i shkruar i komisionit për këtë kandidaturë do të jetë i disponueshëm, jo vetëm për forumet e lartë përmendura të Partisë Socialiste, por edhe për publikun në faqen online të këtij procesi përzgjedhës. Faleminderit të gjithëve.